3 deri në 5 persona paraqiten çdo ditë pranë urgjencës në QSUT me plagë në trup të shkaktuara nga kafshimi i qenve. Doktor Genti Stroni, mjek me shumë eksperiencë në këtë shërbim, tregon disa nga rastet më të rënda që ai ka parë të vinë në urgjencën ku punon e ku viktimat të kafshimit kanë përfunduar edhe vetë pronarët e kafshëve. Në një mesatare ditore që na vinë në spital të kafshuar nga qend është 3 deri në 5 persona. Këto persona zakonisht në pjesën më të madhe të rasteve janë të kafshuar nga qend endacak. Por kemi pasur raste dhe vazhdojmë të kemi edhe të kafshuar nga qend të cilët janë me pronar, biles edhe pronar të kafshuar nga qend e vet. Biles në rastet e veçanta kanë qenë dhe me plagë dhe me probleme të mëdha. Në një rast mjeku tregon se si është dhënë ndihma e parë një personi nga Fushkruja, i cili për fat është shpëtuar nga familjarët që ishin detyruar ta vrisnin kafshën me qëllim që t'i hapnin gojen. Kemi parë raste kur pavarësisht faktit që janë kafshuar, ndoshta kanë qenë qenë të racave të veçanta, të cilët kanë edhe morfologjinë e tyre e kanë të tillë që kur kafshojnë nuk hapin më dhëmët dhe rrjedhimisht janë detyruar që ta vrasin qenin në kafshim. Pra, ka qenë që ka kafshuar familjarin dhe po në familja ta kanë vrarë qenin. Pra, po, janë të ndodhura, të dokumentuara dhe po ju a them. Unë kam parë raste të cilët janë problematika ku kafshimi nga qenë të racës veçanërisht kanë qenë shumë të thella sa që ka pasur minus int, pra që do të thotë ka qenë një kafshim i një zotërie në pjesën e shpatullës ku ai kishte arritur të shkëpuste muskul nga pjesa e shpatullës pronarit. Pra duhet të them që dëmtimet që sjellin qend janë shumë planësh. Rastet që tregon doktor Stroni janë vetëm ato që vinë në spitalin Nën Tereza, ndërkohë burime zyrtare nga spitali traumës në Tiranë pohojnë se numri urgjencave me plagë të shkaktuara nga qend është edhe më i madh se në QSUT. Më shumë se plagët, personi kafshuar vuan traumën psikologjike që e trashëgon gjithë jetën, ndërsa paniku e kap sa herë që shikon një qen në rrugë. Nuk mund të matet dot plaga ose dëmtimet fizike me stresin psikologjik që i kanë ndodhur këtij njeriu. Pra, plaga do kaloj shpejt për një periudhë kohore jo të gjatë. Stresi që ai ka nga i moment dhe në vazhdim, do jetë shumë i madhë. Dhe do vazhdoj për një kohë të konsiderushme në jetën e ti. Pra, ai çdo herë do jetë i friksuar përsa i përket kur qikoj një qenë, ose qofte dhe duke kaluar në prani të një qeni. Ndërsa shpreja e vjetër, se djeli i tërbon qenë, si pas doktor Stronit vlen edhe për kafshët që përdore në fermat fshatare, mjeku pohon se ka pritur në urgjencë dhe personat kafshuar nga gomari apo kali. Në këtë periudhë behari që ne kemi tani, kemi edhe një agresion të qenve ndaj çdo gjëje. Ndoshta ndikojnë kushtet e natyrës, pra nxehtësia, dhe ne shikojmë që rritet probabiliteti i kafshimeve nga qenë. Por dhe kafshë të tjera mundet që të krijojnë të njëjtën problematik, sa që dhe kafshë shtëpie që deri diku konsiderohen si pajisore, siç është për shembull gomari. Ne kemi pasur kafshime nga gomari dhe që janë, ose dhe kali, që janë shumë herë më të rënda se sa kafshimet nga qeni. Pra, në një farmase, kafshët do duhet që të trajtohen me kujdesin për të mos krijuar dëmtime tek njerëzit. Në momentet e para që një person i kafshuar nga qeni mbërrin në urgjencën e infektivit, ati injektohet serumi antitetanik, ndërsa vaksina kundër tërbimit nuk këshillohet nga mjekët, pasi në Shqipëri nuk ka raste të dokumentuara. Përveç faktit që ne aplikojmë serumin antitetanik, një personi i cili është i kafshuar nga qeni, neve i japim në pjesë më të madhe të rasteve edhe antibiotik. Sigurisht që është një parandalim, sepse është një plagë relativisht e thellë dhe që ne duam që kjo plagë të ngelet e pastër dhe mos të ketë infeksione të cilat mundet të shkaktojnë këtij njeriu problematika më të mëdha. Në të njëjtën kohë, shumë prej familjarëve apo qoftë edhe vetë personat na kërkojnë që të bëjnë rabiesin ose vaksinën e tërbimit, që deri diku kanë të drejtë, por parë në këndvështrimin e Tiranës, duke ditur që në Tiranë ne nuk kemi raste të rabiesit ose të këtij virusi, atëherë ne
nuk e rekomandojnë bërjen e vaksinës antirabies. Në protokole ku kafshimet nga qeni janë në zonat rurale, në zona të thella, në zona të cilat kanë afër pyje apo që kanë komunikim qend me kafshët e egra, rekomandohet që të bëhet. Pra, në bazë të protokollit, në këto zona rekomandohet që të bëhet serumi antirabies. Në media nuk mungojnë denoncimet e qytetarëve që deklarojnë se janë kafshuar teksa shëtisnin në park për të çlodhur, si në rastin e kësaj gruaje e cila pranon se është treguar më shumë se zemërmirë me pronarin e qenit, duke mos e denoncuar në polici rastin e kafshimit. Pa lidhur parë i lëshojnë kështu. Edhe kena frikë, nuk e ke idenë. Se më këtu më ndodhi, të këto solat. Të këto solat? Tu, një vit plot. Unë sa po ula dhe më ullë qeni këtu, dhe më qau keqë. Se ajo uqin nga maska dhe erdi më mudhe aty. Ju më qeni këshu më që më bajnë ta familjarët, ta ula më turë. Denoncove personë? Ja, ja, e ne të ashti, ta, nuk e denoncova, se merdi kejt ashti e në den. Po atë kërkoj falje? Po, po, falje ma kërkoj. Qeni në ta mbaja, nuk të themi se e ka blerë, vëri maskën, pitam se tu ka dhe fëmijë, pleqëria. Por denoncimet në organet lizbatuese dhe në media nuk i kanë vënë dot fre fenomenit që po kthehet në një trend me rrezikshmëritë të lartë, ku gjithnjë më shumë shohim rrugëve televizion në liri të plot, qen pa maska e zinxhir, me styre dhe raca që cilësohen nga specialistët tepër agresive, si pitbull, doberman, rottweiler e të tjerë. Me frikësht, mund të kafshoj, mund të lefjet, mund të tremësh. Normal do të ketë një person që edhe po të ketë mask do të ketë një person që ta marrë për dorë. Të rrezikuar ndihemi, po ne kemi frikë. Ku po mirët vesh to, ti flasësh keq, mos i flasësh keq to, to bëm fat për shpajhën Babiloni. Për të ndërgjegjësuar pronarët e kafshëve nuk vlen as kjo tabelë detyruese, e vendosur nga Bashkia e Tiranës në çdo cep të parkut të liçenit, ku këshillohet që qenë pa përjashtim, të mos lëvizin pa maskë mbrojtëse dhe pa litar. Nëse qenushi juaj është agresiv dhe ju e dini që nuk pranon njerëz të tjerë, nuk duhet ta merrni me asnjë kush me vete. Kjo sepse është, le të themi, mërzitje dhe nuk e di, ju do jeni gjithkohës në ankth, por edhe persona të tjerë është e rrezikshme për ato sepse mund të kafshohen ose mund të ketë diçka tjetër. Edhe pse ju mund ta keni me mask, qenushi mund të irritohet sepse është vetë natyra e tij, mund të jetë agresiv, kështu që mund të irritohet dhe mund të shkojë të ngacmohet. Mund edhe të gricë, mund edhe të dëmtojë, sidomos një fëmijë i vogël, është diçka që ti nuk mund vesh jetën e tjerëve në rrezik ose shëndetin e tjerëve në rrezik dhe në një kohë të japësh probleme vetes tënde. Ka disa qenë që jam shumë agresiv dhe mund të nasulmojnë. Si rottweiler. Si rottweiler ata janë shumë agresiv. Edhe ai qeni aty që e kanë çuar aty ai mund të sulë dhe mund të kafshoj. Kemi dëgjuar shumë raste, jo vetëm këtu, por edhe në vendet të tjera, që janë edhe më të zhvilluar se ne, edhe qenushit janë le të themi më të edukuar se ne. Maska është obligatore, çfarëdo lloj qeni, çfarëdo lloj race që të jetë, duhet vendosur maska. Por katërin që vinë nga liçeni jo për t'i shëtitur kafshët, por për t'i stërvitur se si të sulmojnë më mirë. E të mendur se gjithçka ndodh në sytë e strukturave policore, të bashkisë dhe të rendit, që monitorojnë parqet e Tiranës. Dikur, qoftë edhe këtu në spital, ne kemi pasur tufa qensh, për të cilën kemi pasur dëmtime mjek stafit, mjek dhe infermier, të cilit vinin për në punë ose shkonin gjatë natës për një konsult dhe kanë pasur kafshime. Nuk i kemi më. Të njëjtën gjë mund thosha në disa zona të Tiranës të cilët dikur i shikoja me sasim, nuk janë më. Nuk dua të hy se çfarë veprimesh janë bërë për këtë. Këtë le të flasin të tjerët. Por unë shikoj progresion pozitiv këtë gjë. Pra, unë nuk do doja që nesër fëmia im të dalin në rrugë dhe të kafshohet nga qeni.
qoftë ky endacak, qoftë ky me pronar. Pra, nëse ekziston mundësia që pronari të mund të di ta mbajë qenin e vet, kjo është gjë e mirë. Nëse endacaku, qeni endacak i vjet fre duke u paksuar apo duke u kaluar në zona tjera, do ishte akoma më mirë. Për fatin e keq, eksperjenca ka treguar se shteti dhe strukturat lizbatuese reagojnë vetëm pasi ndodh kafshimi. Ishim duke luajtur aty dhe unë afrova pa dashje qenin, dhe ai më vërsul. Ishte i madh dhe i egër. Qaja dhe mami më thonte mos qaj, bëu trim, tani kam frikë të luaj. Fëmia u lëriste nga qarat, u shëkuan, policia aty nuk kishte fare dhe morën fëmijën shumë direkt në spital ushtarak. Plaga ishte goxha e rënd, ato thanë që është rasti i katërt brenda 2 ditëve që po na vjen me kafshime të mëdha qenve. Dhe kjo gjë na shokoi komplet dhe menduam që kjo duhet bëhet publike. Ka bërë 3 vaksina deri tani, pret bëj prapë vaksina të kushtueshme për diçka që mund të ishte lehtësisht e evitueshme. Thjesht qeni duhet të kishte maskën e vet. Dhe unë këtë bëj thirrje që qeni duhet të kenë maskat e veta. Po prapë nuk bëhet asnjë gjë.